Natyra e Zotit, nga Sri Swami Shivananda Sarasvati, Gurudev. 1. Zoti është burimi i të gjithë universit, i të gjithë librave të shenjtë, vedave dhe i gjithçka tjetër. 2. Zoti përshkon gjithçka, është esenca e pavdekshme e gjithçkaje. 3. Zoti është komplet dashuri, dituri dhe lumturi. 4. Ai i jep fuqi dhe dritë tek mendja, tek intelekti dhe tek shqisat. 5. Ai është në të gjithë gjërat dhe çdo gjë është tek ai. Ai është jashtë dhe brenda gjithçkaje. Ai përshkon dhe përmban gjithçka që ekziston. 6. Të gjitha gjërat e vdekshme janë hija. Zoti është e vetmja gjë reale e përjetshme, e vetmja substancë e përhershme. 7. Paqja, lumturia, perëndia, shpirti, supremi Zot dhe përjetësia janë sinonime, kanë të njëjtin kuptim. 8. Brahma, perëndia, është jeta vetë, dinamike, shpirti, burimi dhe ai që përshkon dhe që mban gjithçka. 9. Perëndia nuk është vetëm shkaku i vetëm i botës, por është gjithashtu dhe shkaku i materjes. Pra, shpirti dhe materiali nga Zoti dalin. 10. Në perëndi, në përjetësi, në jetën e përjetshme, në të vërtetën e reale, ju nuk mund të keni diferencime midis krijesave të ndryshme, specieve të ndryshme, apo në shumës. Atje ka vetëm një, nuk ka më dallime në perëndi. 11. Në krijuesin e përjetshëm, suprem, nuk ka diferencime, edhe pse shkollarët i japin në emër të intelektit diferencime të ndryshme. Vetë Zoti nuk ka diferencime. 12. Perëndia nuk është vetëm diçka materiale abstrakt, por është më e plota gjë reale krijesë. Pra, me qenë se nuk e shohim Perëndim, thonë që abstrakte. Është e kundra, pse nuk e shohim ne, ai është komplet i plot, nuk ka nevojë për gjë. 13. Perëndia nuk ka ekspresion, nuk shfaqet, nuk ka shqisa, nuk ka uri apo hetje, nuk e ka atë sensin e dëshirës, apo ndjenjën e pasionit. 14. Zoti është, mendimet e Zotit janë intuitive. Ai shikon të gjithë gjërat njëkohësisht. I shikon të gjitha të plota. 15. Drejtuesi i mendjes, intelektit dhe i shqisave nuk është tjetër përveç se të madhit Zot, të dhimbshurit, të dashurit, të mrekullueshmit Perëndi. Ai është i brendshmi drejtues i këtyre. 16.
Zoti është komplet i plot. Është i vetë plot, si thuash. Nuk ka, është një, nuk ka tjetër si Zoti. Është i përhershëm, i përjetshëm, në paqe dhe i kënaqur. Nuk ka dëshira në të. 17. Zoti përshkon të gjithë universin. Ai është spirti i kësaj bote. 18. Zoti është banuesi në zemrën tuaj. Ai shikon gjithmonë mendimet tuaja. Pra, ju nuk mund të mashtroni atë. 19. Më fali. Zoti është fryma në hundën tuaj, drita në sytë tuaj. 20. Zoti është rrënja e të gjithë gjërave tuaja, fuqisë, paqes, lumturisë dhe kënaqësive tuaja. 21. Ai është që banon në të gjithë krijesat e universit. Ai është pa formë dhe pa emër. Por, formën dhe emrin e merr sipas adhurimit që i bën adhuruesit i tij. Kjo ishte. Faleminderit shumë. Të bëjmë vullnet në Zotit. Të kuptojmë vullnet në Zotit dhe të zbatojmë vullnet në Zotit. Gjithçka që bën Zoti është për mirë. Ne se kuptojmë se mendja jonë trash materiale ka dëshira. Zoti do të na çojë me ata dëshirave, na bëj si vetja. E vetmja mënyrë për të njohur Zotin është të njësohesh me Zotin, të bëhesh një me të. Nuk e shikon dot Zotin, se është Zoti që vërton. Është Zoti mbas gjithçkaje. Thjesht kur s'kemi dëshira, kur jemi të pastër, kur mendja është e qetë, vetvetiu njësohemi me Zotin. Mendja shikon jashtë, sa shikon mendja jashtë, ne kemi shumë, unë, ti, tjetri, fillon ndarja, fillon vujtja, ndërgjegja, ngushtohet. Kur mendja shikon brenda, asimilohet në shpirt, nga ajo ku ka dalë, dhe reflekton shpirtin, reflekton lumturinë, edhe paqen, përjetësinë, lumturinë, pra bëhet një me Perëndin. Kjo quhet iluminim. Kjo quhet self-realization. Faleminderit. Zoti ju rujt, qofshin gjithë në paqe, qofshin gjithë të lumtur, të begatshëm. Zoti na mbusht zemrën tonë me dashuri, mendjen tonë me dituri dhe jetën tonë me mëshirën e Tij. Kushdo që nuk kupton Zotin, se ka beku Zoti për këtë bekim të madh. Duhet ta meritosh që të kuptosh, besosh në Perëndi. Amin. Om.